falenderoj të gjithë demokratët e Sarandës për votbesimin e tyre që më dhanë sot. Ju premtoj që do jem gjithmonë mbështetja e tyre në krah të tyre dhe kërkoj patjetër bashkëpunimin e të gjithë demokratëve të Sarandës, të cilët duan që kjo seli të marrë jetë dhe Partia Demokratike të lullëzoj. Jam këtu si një përfaqësuese e tyre, pa diskutim që jam një prej tyre dhe do vazhdoj të jem një prej tyre, dhe jap angazhimin tim me dorë në zemër që do të jem këtu për të gjithë ata, një derë e hapur për çdo demokrat, për kontributin e tyre, për vlerat e tyre dhe për të bërë të mundur që Partia Demokratike të lullëzoj përsëri. Një falenderim shumë i jashtëzakonshëm për degën, për organizimin e bërë, kryesin, kryetarit në detyrë dhe të gjithë demokratëve të cilët sot erdhën dhe shkundën votën e tyre duke më votbesuar mua. Faleminderit dhe do të jem këtu një derë e hapur dhe një mbështetje për të gjithë demokratët e Sarandës. Faleminderit. Procesi ka qenë përgjithsisht i rregullt dhe për të dua të falenderoj të dy kandidatët që kanë treguar standardet më të larta të demokratike të fushatës së tyre ndaj antarësisë. Rezultati ka qenë 215 votues, 215 antarë, nga të cilat ka marrë 64 vota kandidati Kreshnik Sheu, 6 vota ka qenë të pavlefshme dhe 145 kanë qenë të kandidatës fituese Matilda Qurku. I uroj Matildë suksese në drejtimin e degës si kryetare e re dhe gjithë Partisë Demokratike.